Komisioni funksionale ka shqyrtuar projektin dhe kuvendit ja ka rekomanduar miratimin e tij. Doj ministrin e tregtis dhe industris, zonin Rukmet e Bajramit që para deputetve. Lutem deputet e opozitës mos ndërmarin veprime konfrontimi fizik. Qëndroni, refuzoni, mos ndërmeni konfrontim fizik. Hikmeta, kje fjallën. Zbonë, që akome bodë. Po miratojmë për zajednicën kur qobrë ti? Asi sen, so për zajednicën. Grafik, emërtimet e origjinës, vlerësoj se projekt ligji plotson kushtet e parapara me nenin 56 të rregullores kuvendit dhe një zërit e meritoj në parim. Faleminderit përfaqësues të grupeve parlamentare, zoti Adem Grabuci ka fjalën. Faleminderit kryesues grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës i jep mbështetjen e parim. Grupi parlamentar i Lidhës Demokratike të Kosovës, zoti Meciri. Edhe grupi parlamentar i LDK-s e mbështet në parim. Grupi parlamentar vetëvendosje nuk janë paraqitur. Lusë rëzin dhe deputetet përgatitet për votim. Votojmë tash. Kërkojnë nga komisioni funksional dhe komisionit të përhershme që në afatin e paraparë me regulojnë e kuvendit ta shqyrtojnë projekt ligjin dhe kuvendit t'ja paraqesin raportet me rekomandime. Shtatë, shqyrtimi i pari projekt ligjin. Largo! Grupi parlamentar i Lidhës Demokratike, zoti Beqiri. Dhe grupi parlamentar i LDK-s, jam shtetje këti projekt ligjin. Faleminderit. Grupi parlamentar...